Pozitive kanë qenë shumë momente se varet se si i shikon dhe se si i merr. Un jam përfshirë në politikë në momentin më të vështirë dhe më kyç dhe më të brishtë të Partisë Demokratike. Kur partia ishte përçar, kishte një përçarje të jashtëzakonshme, se tani më ka filluar të ringrihet, por në fillim ishte vërtet shumë e vështirë dhe unë thjesht e ndjeva si një shtys të brëndshme për të gjendur pranë në krah një njeriu që unë e besoja. Po, kjo ishte shumë e rëndësishme. Dhe gjithçka që unë e kam bërë sepse unë vërtet e kam besuar. Domethënë, e kam besuar dhe nëse nuk do ta besoja, nuk do qëndroja. Por e kam besuar dhe kam thënë, unë do jap kontributin tim në këtë formën time. Për të tjerat ai i ka vetë gjërat, po çfarë mund t'i japja unë? E japja aty. Domethënë, ky ka qenë moment edhe i bukur dhe i vështirë. Momenti i vështirë do thosha ndoshta 8 janari, kur ne shkuam të rimernim selin e Partisë Demokratike, që unë nuk isha provuar një njerë gaz lotësjellës. E provove? Jo e provove, po e provove. Unë byta, edhe do më thënë, ishte edhe një loj surprize e gjitha jo, dhe mbaj mënd, vetëm një gjë që kam folur pasaj me time më, edhe më tha, betejat këshu e kanë moj vajsta, kështu që përgatito. Do më thënë dhe më bëri për shtypje, që dhe mamaja ime, do më thënë e nëzite dhe tha tani, kjo është... Kjo është terreni. Kjo është terreni, kështu që ti po, do më thënë ti bën mirë që... Të përbalësh edhe të vjosh në përgjithësisht ne jemi dëgjuar që të thonë të rihiqu se jo. Ishte shumë interesant, madje edhe unë u surprizova.